Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri në lëndën e historisë për klasën e 7 me mua Afrim Gashin. Sot në këtë video ligjërat kemi një veprimtari praktike e cila ka të bëjë me periudhën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Disa përgjigje janë të sakta e disa jo. Ato të cilat mendonin se janë të sakta plotësoni me shprehjen e sakt, kurse të pasaktat duhet t'i gjeni dhe t'i përmirësoni. I kemi dhënë 5 fjali që jo duhet t'i sjellni. Skënderbeu, si ushtarak i dalluar, kishte fituar besimin e sultanit. Në afërsi të nishit, u arrit një marveshje e rëndësishme. Sultani, në vitin 1438, e emroi Skënderbeun sundimtar të vilajetit të Lezhës. Me Skënderbeun u kthye edhe nipi i tij Hamza Kastrioti. Me 28 nëntor 1443, Skënderbeu arriti ta marrë në dorë kështjellën e Krujës. Keni disa momente që t'i zgjidhni këto fjali, pra ato që janë të sakta, që mendoni që janë të sakta, e plotësoni vetëm me shprehjen e sakt, ndërkaq ato që janë të pasakta, duhet t'i zgjidhni se cila është e sakt. Skënderbeu, si ushtarak i dalluar, kishte fituar besimin e sultanit. Kjo është e sakt. Të gjithë jo që keni thënë se është e sakt, keni dhënë mendim të qelluar. Në afërsi të nishit, u arrit një marrëveshje e rëndësishme. Kjo është e pasakt, sepse në afërsi të nishit është zhvilluar një betejë e rëndësishme, nga cila betejë edhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu ishte kthyer në Kruj. Sultani në vitin 1438 e emroi Skënderbeun sundimtar të vilajetit të Lezhës. Kjo është e pasakt, sepse nga ligjërimet e mëhershme kemi thënë se sultani në vitin 1438 e emroi Skënderbeun si sundimtar të vilajetit të Krujës. Me Skënderbeun u kthy edhe nipi i tij Hamza Kastrioti. Kjo përgjigje është e saktë, sepse nga njësitë e kaluara kemi thënë se Skënderbeu në Kruj ishte kthyer së bashku me Hamza Kastriotin dhe një pjesë të ushtrisë së tij. Me 28 nëntor 1443, Skënderbeu arriti ta marrë në dorë kështjellën e Krujës. Kjo përgjigje është e saktë, sepse kemi thënë se me këtë datë edhe është ngrit flamuri në kalan e Krujës. Plotëso tabelën, rishikim i një orive. Ngjarje. Si ngjarje, kemi marë këthimin e Skënderbeut në Kruj. Viti kur ka ndodhur, udhëhes të kryesur, pjesë marsit, rezultatet. Keni disa momente për të përgjigjur në këto pytje? Pra kemi thënë se vite kur është këthyër Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Kruj, ka qenë vite 1443. Udhëhec kryesor ka qenë vetë Gjergj Kastrioti Skënderbeu.
pjesë marsë tjerë, hamës kastriut edhe një pjesë e ushtrisë, dhe rezultatin nga kjo është ngritja e flamurit me shkabën e zezë dykrenare bi një sfant të koqë. Ngjarje tjetër që kemi marrë është kuvendi i leshës. Keni disa momente për të menduar dhe u përgjigjur? Kuvendi i leshës ka ndodhur në vitin 1444, përkatësisht 2 mars. Udhëhecës kryesor në këtë kuvend ka qenë Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. Pjesëmarrës të tjerë kanë qenë Gjergj Arianiti, Andrea Topia Medjem, Gjergj Stresh Balsha, Pal Dugagjini, Teodor Muzaka, e të tjerë. Dhe rezultatet e dala nga ky kuvend janë formimi i lidhjes së leshës, formimi i ushtrisë së përbashkët, formimi i një arke të përbashkët. Stuhi mendimesh që ka të bëj me Gjergj Kastriotin Skënderbeu. 25 vite. Për 25 vjet me radhë, kemi thënë se Gjergj Kastrioti me ushtrinë e tij u bëri ball ushtrisë osmane. Figurë shuar, jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga shumë shtete evropiane, Skënderbeu është cilësuar si figurë shuar. Kruj. Skënderbeu në kruj ka ngritur flamurin me 28 nëntor të vitit 1443. Gjergj Kastrioti. E kemi shtjellu edhe nga njësit e kaluara, se Skënderbeu në fillim është quajtur si Gjergj Kastrioti, ndërkaq Skënder dhe titullin Beu i ka marrë nga perandoria osmane. Marin Barleti. Marin Barleti është shkrimtar i cili ka shkruar historin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Luftoj kundër osmanëve. Pëndërlidhëm edhe me 25 vjet, pra për 25 vite, nga viti 1443, për derisa ishte kthyer në vendlinje, deri në vitin 1468, derisa vdesh, Skënderbeu nuk pushoi asnjëherë si luftuari kundër osmanëve. Urrit në oborrin e sultanit. Kemi një ori të mjaftueshme se Gjergji, si i vogël, ishte marrur peng nga sultani, edhe ai ishte rritur dhe shkolluar në oborrin e sultanit. Pres. Skënderbeu ishte pres i shkëlqyer e arbërve gjatë kohës së tij. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë veprimtari praktike. Miru takofshim në njësinë e radhës mësimore.